Ky kalkulon edhe në raport me SBA, me ndryshimet e regjimit në SBA. Ju e dini se qëndrimet e ti, patriotizmi antindërfëmtar, do më thonë, edhe patriotizmi anti-amerikan që e kanë zhitë në popullën në Kosovë, pastaj pengimi i zhvillimit demokracisë, në pengimi i geostrategjisë amerikane për rajonin, ju i dini reagimet e edhe diplomatëve, po edhe vetë ambasadorit, kanë ardhur deri aty sa ordoshmi apo ditur. Kujdes se një kryeminist, cili do të thotë, ai nuk mundet me pengu geostrategjinë amerikane për rajonin. Qoftë në zhvillimin ekonomik, qoftë sigurisë. Prandaj Kosova është pjesë e kësaj geostrategjie dhe këta njerëz nuk harrojnë, këta nuk e dhunojnë demokracinë, sepse ky njerëz ka ardhur me 50.08% votave. Amerika nuk e dhunon demokracinë. Por ama dhe ky person ka më marr përgjegjësi. Dhe unë kam bindje se këto ditë, këto muaj të tashëm ishin muaj ku priteshin për shkak destruktivitetit të tij. Priteshin masa nga SBA, që godasin Kurdin dhe disa ministra të tij. Mos harroni se tani po përballemi edhe me një situatë shumë që prapë hyn në nivelin e konspiracionit, me qenë se skandalin në skenë, po janë dhona që janë dhënë nga policia. Në pasta e Banskës, pas rastit të 24 shtatorit vitit kaluar, janë kapë shumë materiale, edhe vizive, edhe të incizuara zëri. Dhe ka komunikime shumë të leadershipit politik këtujt me ato struktura. Prandaj, këta jenë një trebel me cilin po munduan me e kalu një formës i tjetër. E unë e kam besim se partnerin kryesor, aliatin kryesor, që garanton edhe ekzistencën tonë në SBA, nuk do të lejojë një klasë politike që dhunon demokracinë, që shkel njerëzit dhe drejta e njerëzit, që cënon geostrategjinë amerikane, dhe unë kam prit dhe është e prekshme se masat amerikane do të godasin pikërisht Kurtin dhe ministrat e tij të rrethshëm. E kjo është formula me shku ka zgjedhje te një krizë elektorale tani për mënaqësinë zgjedhje, është formula e shpëtimit të tij. Por a duhet ne ta përkrojmë këtë formulë? Takimi i kryetarit të Partisë Demokratike me kryeministin Kurti, kishte misionin e shpëtimit të Kosovës. Dikush mund të thotë po shpëtoni edhe Kurtin. Por ne, nëse arrijmë të shpëtojmë Kosovën nga politikë bërja tim, nga vendimet që ky ka marrë dhe procesi pa kryer kur ka fut, le të shpëtojë edhe Kurti së fundja, ai e merr çmimin e vet para historisë dhe para popullit.